Thuajse drejt përfundimit rruga tek ish fabrika e Çimentos në Vlorë. Rehabilitimi i këtij bloku banimi po bëhet me të gjithë elementet e infrastrukturës. Tashmë është hedhur edhe shtresa e parë e asfaltit në këtë segment rruge. Pamjet që po ndishtin në ekran të filmuara nga televizioni 6+1 Vlora sjellin pikërisht këtë projekt, i cili tashmë ka marrëpamje. Prej 30 vitesh nuk kishte ndryrë asnjëherë në këtë zonë, ndërsa situata infrastrukturore ishte problematike. Investimi kryhet me fondet e qeverisë shqiptare, Fondit Shqiptar të Zhvillimit, por edhe Bashkisë së Vlorës, ndërsa tashmë kjo rrugë po bëhet me të gjithë elementet infrastrukturor, siç janë drejtimi, gjelbërimi, por edhe rrjeti i kanalizimit të ujrave të shiut. Në rrugë është duke u punuar me ritme, edhe në fundjavë, ndërsa duket se investimi tashmë është drejt përfundimit dhe në ditët e para të vitit 2026 do të mund të jetë rësisht në dispozicion të banorëve. Gjithsesi, asfalti ka shkuar deri në banesën më të fundit të kësaj rruge, e cila nis nga zona tek ish fabrika e Çimentos e përfundon në një territor të konsiderueshëm dhe përshkon kështu një pjesë të madhe të banesave të kësaj zone periferike. Prej 30 vitesh në bllokun e banimit tek ish fabrika e Çimentos nuk ishte investuar, ndërsa banorët jetonin mes një infrastrukture të shkatruar totalisht, shpeshherë objekti kronikave problemore të transmetuar në televizionin 6+1 Vlora. Në rrugën e vjetër dhe të amortizuar, banorët shpesh janë ankuar edhe për amortizim të automjeteve të tyre dhe për një jetesë të jetë të vështirë, por duket se më në fund është dëgjuar edhe kërkesa e këtyre banorëve pas shumë vitesh, pasi si kundër thot populli, më mirë vonë se kurrë. Rruga po bëhet me të gjithë parametrat infrastrukturor dhe tashmë është totalisht e aksesueshme nga banorët e zonës. Kjo rrugë jep kështu një zhvillim kësaj zone periferike, duke lidhur atë më shpejt me zonat e tjera të qytetit. Rruga tek ish fabrika e Çimentos në lagjen Hajro Çakëri tashmë ka përfunduar me hedhjen e shtresës së parë të asfaltit të saj. Pashtu rruga do të jetë me të gjithë elementet infrastrukturor, përfshi këtu edhe trotuarët, si dhe ndriçimin, ku banorët e kësaj zone mund ta përdorin këtë investim edhe si një mundësi për të shëtitur gjatë mbrëmjeve. Pasi kjo rrugë ishte kthyer në një gangren të përditshme për ta, tashmë ky investim është në përfundim të hapave të tij dhe do të jetë me standarde, ashtu sikundër i kërkon edhe koha.